që kjo iniciativë kërkon një punë të madhe, ende më të madhe sa puna për fondrejtësi, që ka thotë se do marrë disa vjetë. Tani, personalisht, mua dhe neve që jemi këtu, dhe që nga gjenë mëndja se do jemi këtu dhe 50 tjera të paktën, iniciativa nga duhet për Shqiprin e 2-3 vjetës. Kur mendimin e Zotit, duhet të angrenë flamurin kombëtar në Bruxelles. Edhe do jeti pari në radhën e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, se rasti fati e ka dashur që Albania fillon me A, të tjerët fillojnë me gërma tjera. Pra ndaj dhe uroj që ta kuptoni këtë herë, se në politik ka dhe udhkryqe. Kur drejtimi për të marrë është i njëjtë, pavarësisht nga dallimet, dhe kush refuzon ta marrë për inat tjetrit, humbet rrugën dhe harxhon shumë kohë për të kthyer pa aty. Eksperienca juaj duhet t'ju thotë diçka për këtë. Draft rezolutën do ta prezantoj ministrja për marrëdhënie me parlamentin, Elisa Spiropari. Faleminderit kryeministër.